Ambasadori i SHBA-s në Kosovë, Jeffrey Hovenier, ka folur për draft statutin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, ku tha se duhet të jetë në përputhje të plotë me kushtetutën e Kosovës. Hovenier tha se asociacioni s'ka nevojë të ketë fuqi ekzekutive dhe nuk do të jetë në viri i tretë i qeverisjes së Kosovës. Draft statuti që u dha qeverisë së Kosovës nga Miroslav Lajçak dhe këshilltarët e sigurisë kombëtare të Francës, Gjermanisë dhe Italisë, dhe të dërguar special të SHBA-s për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, besoi se i plotëson të gjitha këto kritere të cilat i përmenda. Asociacioni duhet të jetë në përputhje me kushtetutën aktuale të Kosovës, nuk kërkon ndryshime kushtetuese, nuk krijon autoritete ekzekutive apo kompetenca, nuk paraqet ndonjë autonomi brenda Kosovës, tha Hovenier. Profesori nga Amerika Binak Maxhara në një shkrim dërguar Bota Sot komentoi gjithë çumën që po bëhet rreth draft statutit të asociacionit. Sipari kërkoi që të dihet autori ose autorët që e kanë shkruar këtë draft të asociacionit. Sipas tij, asociacioni është i dëmshëm, nuk kupton se draft statuti është shkruar nga të huaj dhe jo nga ne. Më tregoni se kush e ka shkruar këtë draft statut për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Un po ju tregoj se sa vlen ai draft statut, ku i ka rënë një dhamë të qëndrojë stuhive të nacionalfashizmit serb, të cilët do të mundohen të kapen edhe për ndonjë dekë të këtij asociacioni, i cili dërgon drejt krijimit të entitetit serb në Kosovë, i cili pastaj do të kërkonte edhe territor të posaçëm në veri.